الله أكبر الله أكبر الله أكبر تكبيرا لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثال له شهر فتجدوا تقديرا الله أكبر familjes e ti, shokve të ti dhe gjithë besimtarët që e ndjekin rrugën e pejgamberit a.s. Dëshmoj se nuk ka zot tjetër përveç Allahu dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti. Elhamdulillah, Allahu xhallahu na mësoi që të jemi të mbledhur në këtë ditë të Kurban Bajramit, në këtë ditë feste, në këtë ditë dashur të Allahu xhallahu. Inshallah Allahu xhallahu, ashtu si kur sot, ne bënë që të presim gjithë bashku edhe shumë bajrame
të tjerë. Inshallah, shumë shkurtimisht do të mundohem që vetëm disa prej njoftime që ti baj edhe duhet të shfrytëzoj të thotë këtë rast që ti baj këto njoftime. I pari, pika parë të cilën duhet të përmendi, është që unë sot këtu e kam, do thotë, është një vjeçari që jam unë këtu zbashkut me juve. Unë du personalisht, fillimisht e falenderoj Allahu Xhaleshanuhu për këtë mundësi edhe si jam pjesë i juve, a du që të ju falenderoj personalisht gjithë me juve, se me të vërtit, unë gjatë tërë kësaj kohë e kam mi vetën si në shpirë teme. Zotë ju në rovë, e inshallah Allahu Xhaleshanuhu në banë që t'jem dëbishe me t'hajrin rrugën Allahu Xhaleshanuhu. Po ashtu, tjetër pik të cilin nuk du me elon pa përmend, është që gjatë një viti sa isha këtu, kemi shumë ndryshimet mlaja, e unë du t'ju falenderoj gjithve, juve, e gjithë ata që kun kontribu, e gjithë ata që kanë ndihmu në rinovimin e xhamis, e në përkujdesin që kjo xhami me marë këtë formë, që ka sa. Elhamdulillah që i kemi, juve, po jo vetëm neve këtu, po dhe xhamatin tonë që jetojnë, jashtë vendit. Zoti ju shpërblet gjithve, Zoti ju shpërblet ata, e inshallah Allah kur mos në lafë pa bëmirës. Po ashtu, si e përmendën që ko shumë ndryshime. Po ashtu, gjatë një viti, sa isha këtu, ne kemi përcjell 11 persona për kësaj dynjaje. Vllazën, motrat tona, e kemi përcjell 11 persona. Në unë du sot me lonë pa përmendë, që në gjithë bashkut me lutë Allahu Xhaleshanuhu që me ta inshallah me në taku në gjennetet e lartët Allahu Xhaleshanuhu. Kështu është jeta, edhe në këtë bajram jemi një mdhek ma pa ku me ditë se sa kush nuk është prej nështë bajramin e ashme, po inshallah Allahu na i forëtëson neve, kam dinin Allahu, e inshallah kështu si që jemi këtu, do të takohemi në gjennetet, në kopshtet, në ndejat e gjennetet e të Allahu Xhaleshanuhu. Po ashtu, sa për informacion, besoj si gjithë e dini, po du si vesh të bëj një falenderim, edhe si njoftim, xhamia e Kryfës, xhamati Kryfës, mendoj si gjithë këta vite, i ka mungu diqa, shumë e madhe, shumë e mirë. Ajo ishte shtëpia fshatit, apo nëse Gasullhonia, po mund të quaj me emrat e dyshe. Edhe unë du të përmendi Qamil Qaprisin, i cili me vetë kontributin, do thot i vete, e ka bletë trollin që e gjithë dini, besoj që e keni marrë vesh, po unë deshta vetëm si falenderim, edhe si njoftim edhe njërë, pak ma zyrtar, për balë furës, 2100 metrë katror, i cili ka kushtu 40.000 euro, e ka bletë i vete. Po ashtu, qof pali, prej pjesës që ka shi 300 metrë katror, i ka falë herjak për këtë që do të bëhet me emën Zotit, për shpinë e fshatit, apo konsulhonja që do të bëhet aty. Toka, gjithaja e cila përbënd tash 2400 metrë katror, ashtë në pronën e xhamisë së Kryfës, e regjistrume në pronën e xhamisë së Kryfës. Me dash Zoti, për çdo detaj dhe për çdo hap që ka me shku, do të jemi të njoftuar me kohë, do të jemi të njoftuar për çdo hap e cili do të merret. Shtëpia fshatit, Gasullhonia, pronë xhamis, do të ndërtohet, do të vazhdoj punimi me emrin e Zotit, kur do të bëhet edhe punimi i saj pastaj, ko me kenë nën rendin shtëpia të xhamis, se Kryfës, të bashkësisë islame, po sëqerisht do të veçantë, të xhamisë së Kryfës. Unë duhet t'i falenderoj këta, e mendoj si vepër më të qëllume se këte që kanë nisë, e inshallah e përfundoj me emën Zotit, nuk ka pas, besoj si nevoja kohës, në ka pru dhe aty që janë shumë nevojshme, e mendoj si fshati i Kryfës e ka meritu shumë dhe ma here si jorë sot. E inshallah Allah vota i shpërblen me të mirën këtë dyja, në me të vërtet që nuk mund më mi falenderu bëmirësat edhe donator
e kësoj xhamie e fshatit Prus se sa donator edhe sa mirësi kemi vazhdimisht gjatë tërë kohës. Po inshallah i madhi Zot ju kompenzon këto të mira vetëm në xhenetet, në ahiret dhe me xhenetet e tij. Unë prej bashkisë islame do thotë kemi apel, ashtu si që përmendim edhe dje, e përmendim edhe sot, për një djalosh tonin i cili është Gjenis Mënis, që harruan të jemi. Është një djalë 10 vjeçar, i cili vuan prej një smundjes në broshtin kurrizor. Ka nevoj për operacion, operacionin do të bëhet në Turqi. Operacioni kushton 150,000 dollar. Për momentin, është mbledhë një shifër e mirë, ndash zoti, do të mblidhen edhe do të bëhet, e inshallah ati Allahu i jep jetë. A na kem apel, që edhe na të gjithë, sa kem mundësi, u shka mundësi, të marrë pjesë në këtë aksion të turbimit të parave për këtë djalosh. Edhe njerë, djaloshi është 10 vjeçar, është prej Rusinit, Gjenis Mënis. Operacioni është urgjent, me shumë shpejt do thotë duhet se të intervenohen, se është në shkak rrezik për jetën. Inshallah Allahu në e në mundësën edhe në bëndë mundur se tjenë pjesëmarrës në këto vepra, në këto raste, kur është nevoja. Inshallah, kur të krymë namazin, kush dhe me u lejmru, do thotë mundet të unë, mundet edhe të jeti, do t'jena aty edhe do të fushdën që me kontribu, do thotë në shërimin në dërëzotit e këti djali. Inshallah ati Allahu Gjellishanu hu i jep jetë, e nëse jep Allahu jetë, shërimin do të zjanët me në dërëzotit. Unë për fund, du që në emrin tëmë personal, t'ju uroj zhjithve juve, festën e Kurban Bajram. Inshallah me gzime, me të mira, me lumëturi e pritin gjithë në familje të juja, duhet ju rëj juve, gjithë gjematit tonë që nuk zindet me neve, që jetojnë jashtë vendit tonë, në shtetet e bashkurët Amerikës, apo këtë qofshin, aty në Zotin Gjeldeshanu, u ju qoftë mira, këtë dujo, neve në qoftë Allah, Gjeldeshanu të mira, këtë dujo, në mundësoftë Allah, u që bajramet të presin gjithmonë, së bashkut e samat të bu njëri me tjetrin. Lusim Allah, Gjeldeshanu, u, që neve këto i vadetet e këtyre ditëve dashën atë Allahu Gjendesharuhu të në i pranoj edhe të në i bëjnë kabul. Po ashtu, thirja fundit për të cilën ashtë të gjithmonëshme ashtë që të mundohemi që këto ditë bajramit, të shfrytëzojmë ashtu si që kemi shfrytëzuar gjithmonë, duke i vizitu të afërmit tanë, duke vizitu kërshit tërë, duke i regullu raportet tona, jo se i kem të prishuna, po jem haru me kërshie, jem haru me tafër, bërshkak se në ka mashtru dënjaja dhe duke nga mas kësoj dënjaje. Po të mundohna që ti kujtojmë, mos ti harrojmë, se kjo është festa bajramit. Bajrami është kur ne i urojmë njëri tjetrit, e festojmë njëri tjetrit, edhe jemi të ndërlidhur në raportet tona parafisnore, po i shikë edhe si dhe shqoqin ato. Po ashtu si që kemi zakon të shma, bajramin do t'ja urojmë edhe njën i tjetëri, unë dhe dali pari dhe dera gjamis, pas taj me kryetarin e shqiri të agrurit e gjithë të tjere të të dhe në letë dhe dali urojmë bajramin njën i tjetëri. Inshallah, Allah u Gjeleshanu vë në pronan, inshallah, Allah u Gjeleshanu vë në bërë kabu, vë kulli kam rihada, vë stavë të rullaj një vë lëpum, salim u minin e vë kulli dhe bim, fa stavë të firuhu i në hu hu e në